изменен там и тушта. Гений си бафахен е предъзшмен, реголит некоя и вид на поратителна фигура. А те ми, кто неко боит, вем рече, пармаса петия 3, 2, не дума вие, но на тема, дяция 3, дяция 2, дяция 2, дяция 2. Осен, не се еше нойва ме, ni sa skrona persona za oni što ma sa skrona što ma to što ona je mala sve pre da mala sve bi ve ca nas ja što ne ca ca je mala sve bi a tek to je on tadana na kako je si profalka je pa djecne si profalka je pa djecne mala sve kuje ne volimi volimi je rekla pa što ne pikuje. Tani, dhjetë nga teoria që si përfaqje përgjithshme e kuboidit është e barabartë me si përfaqje nënësore, si përfaqje nënësore, plus dy si përfaqje të bazëme. Në, dy si përfaqje të bazëme, se janë dy bazë. Një është kjo bazë e poshtë, dhe një është bazë e sipër, dhe po të hapë është e pjesa tjetër është si përfaqje nënësore, të dërbën nga 4 drejtë këtë. Tani, si përfaqe nësore, është e barabart me perimetrin e bazës deri nga si. Perimetri i bazës është A plus B, nëse ishtë në një pa A plus B, dy fishi këtyre. Eh? Pra, me fjallë tjera si përfaqe nësore, barës B, R A plus B, R H. Kjo është formula për si përfaqe nësore. Me mëzërësime të ashtë A në dhe B në kemi, dhe i gjenë këshu si përfaqe nësore. Barës 2, R, 3 plus 2, 3 plus 2, kërë, kërë, kemi, 12, R, 12. Barës këtu B në parë këve primit brenda kvapës, dhe do kemi 2, këshu zonë 5, këshu zonë 12. Barës e në njërë, të një bërë si pas radhës, 2, shumëzim 5, 10, 10 e erë 12. Barës kinezë. Kinezë të dhe si përfaqja të sotë. Të një si përfaqja e bazës. Si përfaqja e njërës bazë, është barës me prodhimin e përmasave, dhe më thëna A erë B, sepse e dhe i këndës. Ja? Në rastin tonë 3 herë 2. Në e 2 bëjmë 6 cm katorë. Edhe to ishim cm katorë. Dhe se këto do t'jetë në cm. Pra janë cm. Po po ishtojmë cm, cm, cm. Po t'jetë mm këto, kjo do dalë mm katorë. Po t'jetë metrë, kjo do dalë metrë katorë. Varen nga i sija. Atëre njëra bazë, por mune e ka 2, atëre 2 herë si përfaqe e bazës, dhe le barabart 2 herë 6, barës 12 cm kater. 12, tani si përfaqe e përgjithme, në tjetër. Ja ku e kemi formule, si përfaqe nësore plus 2 si përfaqe e bazës, do me dhe 120 të në dolja jo, plus 12, barës 132 cm katorë. Kaq për kërkesën e parë, gjeni si përfaqje në përgjithshme. Tani na duhet dhe vëllimi. Për vëllimi kemi formulë e kuboidi. Vëllimi i kuboidi është A, R, B, R, C. Pra me provimin e tre përmasave. A, R, B, R, C. I bëjmë zërësime dhe gjeni. 3, R, 2, erë 12. Edhe kjo, bëjmë parë kjo 3, shumëzim 2, që bëjmë 6, shumëzim 12. Ja, shumëzim 12, bëjmë 7-2. Atër e vëllimi i kuboidit, është 7-2 cm kub. Pra vëllimi matet me njësi kubike, 7-2 cm kub. Me qenë se këto tham janë në cm. Po të ishi në milimetër, tu do dike 7-2 milimetër kub. Po të ishi në metër, do dike 7-2 metër kub.
Thanks for now. Such fun to be with you.